Buxheti i shtetit ka bledhur më shumë të ardhura. Sipas treguesve fiskal të Ministrisë së Financave, të ardhurat për periudhën janar-korrikën ka për vlerën 372 miliard lek, duke u rritur me 44 miliard lek, ose 13.6% më tepër në krahasim me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Ecuri pozitive duket se kanë shënuar të ardhurat e arkëtuara nga drejtoria e përgjithshme e tatimeve, por edhe nga drejtoria e përgjithshme e doganave, që u vlerësua në masën 318.7 miliard lek. Dy nga zërat që kanë pasur performancën më të mirë të ardhurave në buxhet, rezultojnë se janë tatimi mbi fitimin, që është rritur me 34%, tatimi mbi të ardhurat personale, ndikuar nga rritja e pagave, si dhe TVSH-ja. Për shkak të konjunkturës në tregjet ndërkombëtare, ku është shënuar rënje çmimeve të ardhurat doganore, kanë pësuar një rënje dhe peshën kryesore e kanë mbajtur tatimet. Por nëse bëjmë një krahasim me bazë mujore, pas rritjes së fortë në qershor, ritmi i mbledhjes së të ardhurave është ngadalësuar përgjatë korrikut. Të dhënat e Ministrisë së Financave tregojnë se në korrik buxheti arkëtoi 52 miliard lek nga 62 miliard që u mlodhën në qershor. Po ashtu me ecuri mjaft të mirë rezultojnë edhe shpenzimet e përgjithshme publike. Për periudhën 7 mujore të këtij viti, ato arritën në 326.5 miliard lek, ndërsa krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2022, ky zë ka rezultuar 4.6% më i lartë ose rreth 14.2 miliard lek më shumë.